Nai her, Chris ka dhët është vullneti I mirë. E me vullnet, vjen edhe përvoja. Unë kam ndihmuar për zhvillimin e komuniteteve në nevojë. Kurse unë, kam ndihmuar në promovimin e punës vullnetare të të rinjtë. Sot, në vendin tonë, puna vullnetare është rregulluar edhe ligjërisht. Krejt kjo punë e vullnetit mirë mua më dokumentohet në orë specifike. E për mes orëve të punës vullnetare, unë identifikohem si vullnetare e Kosovës. E te, çka ke bërë me vullnet mirë?